kthyemi një herë në studio, duam të shfrytëzojmë në maksimum këto minuta të fundit për të orientuar studentët, të cilët natyrisht janë të merakosur, flas për atë kategori që ka zgjedhur të studiojë për te kufive pikërisht në universitetet italiane. Kam kënaqësinë të kem në studio një mikesh nga patronati INA, se cila gjithmonë ka qenë gatshme për t'i ndihmuar ata, për t'i ofruar shërbimet edhe për të shmangur pak ato ankthet dhe konfuzionet që çdo i ri ka kur bëhet fjalë edhe për dokumentacionet të cilat duhet të jenë të përpikta dhe shumë të sakta, por patronati INAS i ka bërë free, pa pagesë, gjithmonë, le të themi këto shërbime për t'i ardhur këtyre të rinjve në ndihmë. Beski Dalia është me mua në studio, mirë se erdhe dashur. Faleminderit Sela, mirë se ju gjej. Kënaqësisht që të kam në studio sot, besoj jemi në një moment shumë të rëndësishëm, apo jo për sa i përket studentëve të cilët duan të shkojnë për te kufive. Po, tamam është momenti fillestar, që akoma s'janë hapur procedurat, por jemi në pritje çështje ditësh. Madje për këtë pjesë është organizuar edhe një panajir studimesh, e cili do zhvillohet nesër të premte në orën 4:06 dhe të me datën 1 prill, që i bie pas nesër ditë shtunë në orën 9:06 mbasdites. Do të theksoja edhe do kisha... Jemi në fazën para përgatitore, para përgatitore. Apo jo që është shumë e rëndësishme, besoj pare se të kalojmë tek faza e përgatitjes dokumentave dhe aplikimeve. Po, është vërtet shumë e rëndësishme. Të kjo panajir do doja dhe do të tiftoja të gjithë studentët të cilët janë të interesuar dhe janë të shumë në numër, që të paraqiten në, nëse me lejo ta them emrin, Hotel Tirana në katin e parë, 15 kaçi në qendër, sepse ta dinë të paktën si adresë, do jenë të pranishme në këtë panajir me pjesëmarrjen e tyre mbi 22 universitete italiane. Në fakt, eventin i ka organizuar Instituti Italian i Kulturës me bashkëpunim dhe me mbështetjen e ambasadës italiane. Në Tiranë. Në Tiranë. Është një panajir i mirë organizuar, por mbi të gjitha do ju shërbej, do ju vlej studentve që të shmangin pjesën ku studenti do ishte ndoshta i detyruar ose do kishte dëshirë të ikte në Itali dhe të merrte një informacion pranë universitetit. Në këtë rast, të gjithë universitetet kanë ardhur këtu. Sa mirë që le të themi gjithçka do të jetë transparente, edhe do t'i qartësoj kjo gjë besoj studentët që aspirojnë për të shkuar në Itali. Po, do t'i qartësoj, janë këto universitete kanë një përfaqësues ose edhe dy, ndoshta ndonjë pedagog, ndonjë koordinator. Do shpalosin platformën e tyre apo jo? Do shpalosi komplet metodat didaktike, do të shpalosi programet, degët që ofrohen, kuotat, se sa vënë bosh ka se cila nga degët që studentët janë të interesuar. Kështu që është një panajir që ja vlen për secilin të vit paraqitet dhe të marrë informacionin në mënyrë direkte të drejtë për drejtë me secilin nga universitetet. Dhe unë besoj tashmë por ka shumë vite radhas dhe që studentë shqiptarë zgjedhin të shkojnë në Itali, unë besoj edhe vetë universitetet italiane kanë interesin të përfitin sa më shumë të tillë. Fakti që organizohet ky panajir dhe ata le të themi impenjohen për të ardhur në Shqipëri dhe për të bërë për të prezantuar punën e tyre, është një lloj treguese apo jo dhe interesi që ata kanë. Gjithmonë Italia ka qenë vendi i parë e me interes më të lartë për secilin. Është më afër. Është më afër, kultura është më e ngjashme, ndoshta edhe gjuha bën të veten sepse studentët janë të kanë njohuri dhe janë të mësuar me gjuhën italiane. Është edicion i 5, kështu që ndër 5 vitet e fundit është organizuar ky panajir. Trendi gjithmonë ka qenë rritje i studentëve për të vajtur të studiojnë në Itali, kështu që po, ka është interes edhe ka interes edhe nga ana e italianëve sigurisht, por edhe nga ana e studentëve shqiptarë. Dhe si janë kuotat? Janë të favorizuar apo themi për të pritur një numër të konsiderueshëm apo janë selektuese përgjithsisht? Sepse ti tashmë ke shumë vite që merresh, le të themi, si ndryshojnë ato nga viti në vit apo ka një standard i cilën këto universitete mundohen ta ruajnë në mënyrë le të themi të vazhdueshme? Po, në lidhje me kuotat, varet nga dega që studenti aplikon. Supozojmë, në qovë se do përmondim mjekësin ose në ndegët e saj, infermjeri, imazheri, apo fizioterapi, apo qëfar do lojtjetën në ndega, kuotat janë gjithmonë të limituara, sepse mund të janë 1, 2, 3 ose 4, dhe konkursi i seleksionon më të mirët, le të themi, studentët. Konkursi do zhvillohet sigurisht në shtator në pranë Universitetit Italian. Studenti është i detyruar të shkojë atje dhe të paraqitet të bëjë provimin. Ky provim pastaj e vendos nëse studenti pranohet ose jo. E qartë. Kështu, ndërsa për degët e tjera, si për degët sociale, sociologji, gjuhëtuaja, letërsi, pra degët shoqërore, janë kuotat më të larta dhe mundësitë për t'u pranuar janë
disa herë më të mëdhaja. Sa mirë. Pastaj në këtë moment do theksoja se ka dy ose tre mënyra pranimit të studentëve. Njëra është me konkurs, që sapo e përmendëm, një mënyrë tjetër është me intervistë, ku studenti mund të bëjë një intervistë pranë një komisioni, përballë një komisioni që formohet ENKAS në universitet, për të bërë një intervistë studentit. Dhe në njëra tjetër mund tjetë jeshtë një test vlerësimi, i cili nuk është e ka ndonjë pesh shumë të madhe, por a jeshtë është detyrim për të bërë, por këtë moment do thoja studentin nuk kam se të kenë frikë. Sepse nga 90 pikë, mjafton të marrë 20 pikë dhe ato janë të përfshirë. Pra shanset i kam të mëdha, apo jo? Shanset janë të mëdha. Por me kalimin e viteve, rritet le themi kërkesa për të shkuar në Itali për të studiuar duke parë, le themi kurbën, se si ka ndryshuar, rritet interesi, apo kemi një standard gati-gati njësoj, apo është ullur ndoshta interesi? Do thoja një standard, ndër këto vite që për shopin. Pra, gjithë vit ka një grup studentës që preferojnë të aplikojnë. Po, tendenca është të shkojnë Itali, ndoshta këtë vit pak po vejre një lloj konkurrentë të studentëve që janë orientuar drejt Gjermanisë, dhe ndoshta synimi tyre po shkon edhe pak drejt Gjermanisë, gjithsesi Italia ngelet vendi favorit i gjithë studentëve. Një numër që unë mund të përmend me studentësh, tërë këto vitet e fundit, po themi 2-3 vitet e fundit, jo 2 vitet e para, pasi në fillim ndoshta edhe nuk ishim të njohur me praninë e zyrës në Tiranë, ka vajtur të 500-600 student. Vetëm të zyra jonë, pa përmendur dhe ata që ndoshta nuk e din që zyra është, pavarësisht se jemi unë munduar të bëjmë publicitetin, të informojmë që në përmjet jush, në ndimën të vaj, po dhe në përmjet ndimës e gazetave, që zyra është në dobi të studentëve, është aty dhe jemi të disponusim në gjithdo moment brënda orajt pune sigurisht. Naturisht, por, ju jepni informacioni për të orientuar ataj që nuk kanë djeni se si duhet kryen të gjitha proceset e nevojshme, indimoni konkretisht, apo jo, me dokumentacionet që nevojiten një fermë njëre, kjo është ndim shumë e madhe, pra, le themi jeni të hapur, dhe gjitha këto i bëni papages, apo jo, që ka është më rëndësishme. Gjitha përmëndim, është papages, sepse roli patronatave dhe funksionit tyre, kjo është që me ligjin italian është ndaluar të merret para nga studentët, apo edhe çdo lloj shërbimi tjetër, se mund të përmendim studimet vërtet, por kemi edhe pjesën e shërbimet të pensioneve, ose të leje qëndrimit të italianve që ndodhen në Shqipëri, ose edhe informacione për bashkimin familjar të shqiptarve me të afërmit të tyre në Itali. Por në këto, ndoshta do t'i përmendëm një moment të dytë, sot me që po qëndrojmë të studentët. Sot jemi fokusuar tek studentët, por do t'kemi edhe çështjet e pensioneve që i kemi me shumë rak për të shpërndarë informacion. Të pjesa e ndimes që ju japim studentëve, në momentin që paraqitet një student, është informacioni teorik, le themi, ku ne i shpjegojmë brënda rrët një ore, 50-60 minuta zjatë kjo si procedur, i shpjegojmë të gjithë panoramen se qëfar i pretë që nga dita e parë dhe në ditën e fundit. Pra, marrin thjesht një informacion formale, themi, ose një informacion të vjetë orientimi. Pastaj, në momentin që hapen procedura, që tham jim në pritjen do shtatë fundi marsit i ku tashme, por ditët e para të prillit mund tjetë, dhe drejnë në fund të 31 korriku, që është faza e dytë, pra i kemi të ndarë gjithë procedurën faza e parë dhe faza e dytë, japim informacion konkret duke plotësuar formularet, duke i orientuar hap mas hapi se cili dokument do bëti pari, dyti, e kështu me radhë. Kështu që ndima është e madhe. Thjesht duhet të kujtojnë në kohë, që të thotë, ata që ka menduar një gjithë të tjilë, të shmë duhet të marrin seriosisht, apo jo? Duhet të marrin, sepse është momenti i nisjes. Qëfar duhet kemë parasysh këta studentë, nëse mund të orientojnë, qëfar duhet bëjnë gati? Oke, gjënë e parë po e përmënd njoja gjuhës italiane, në rrasë do të ndjekin studimet në Itali, për italisht, sepse ka dy loje, në gjuhën italiane ndjekja studimet, ose në anglisht. E kanë mundësi zjedhje? E kanë mundësi zjedhje, në me një certifikat që quhet CELI 3 dhe kjo përkon me nivelin B2, që është një nivel në bimesatar. Normal, pa. Pak në bimesatar, sepse dhije që nivellet janë të ndara 1, 2, B1 dhe B2, kështë që B2 që është pak në bimesataren. Këtë mbrojtje mund të bëjnë ose me CELI 3 ose me plidën, sepse ka dhe nga të student që e kanë bërë plidën dhe kur ju apër mënë CELI ndoshta me rakosin, po unë kam këtë loj certifikate a më bën punë, sigurisht që ju bën punë edhe ajo loj. Pra e përmënda të paren, këtë gjë, sepse po nuk e patën, këtë loj certifikate pezullohen procedurat, kështu që në këtë moment duhet të tërhiqen. Kjo gjë e parë që duhet të kenë në dorë.
gjëja parë. Një provim e kanë me datën 19 qershor të mbrojtjes çelit, ndërsa për pritën nuk e di datën e saktë, por mund të interesohen pranë Universitetit të Gjuhëve Tuaja të Italisht, ja të Departamentit Italishtas. Pastaj dokumentat për sa i përket kemi edhe dy lloje të studentëve, që janë ato që duan të aplikojnë për bachelor, për 3 vjeçarin dhe ato që duan të aplikojnë për ciklin e dytë të studime që është master. Këto që janë për master, këto i kam pak më me merak, sepse kanë dokumenta më shumë në fazën e parë. Duhet të marrin programin e detajuar të lëndëve. Kjo e kam me merak pasi është voluminos dhe do kone vetë për të nxjerrë nga sekretaria e universitetit, aty do kërkohet, dhe do kone vetë për të përkthyer, që kjo mund të marrë rreth një muaj e gjysmë. Dhe gjithë këtu duhet të jetë hapi i parë, shënoheni, nëse ka nga ata studentë realisht që po na ndjekin dhe që do të kryejnë këto lloj procedura ose edhe familjarët e tyre, është mirë të shënoni që më pas sigurisht besoj do të jetë gatshme tek patronati për të dhënë informacion, por pse jo juve t'i keni përgatitur në kohë. Okej. Pastaj kemi studentët që përsëri që janë për master, po përmend dokumentin e dytë që është vërtetimi që është student, lista e notave. Kanë nga ato që janë ndoshta diplomuar dhe kanë bërë një vit pushim, ato mjafton të marrin diplomën dhe listën e notave, por jo vërtetimin që janë student, sepse tashmë nuk janë student. E kuptoj. Pastaj dokumentat e tjera janë certifikat lindje, certifikat familjare të apostiluara. Të apostiluar do të thotë do kalojnë nga Ministria e Jashtme, po para se të kalojnë nga Ministria e Jashtme duhet që të kenë marrë bulën nga prefektura. Dhe në Tirana funksionon me anë të postas, ndërsa rrethët mund të paraqiten prindin në rast se i ndihmon ose vetë studenti pranë prefekturës së rrethit ku është. Edhe drejt për drejt jo mund ta marrë me anë të postas. Pastaj dokumentat janë një fotokopje pasaportës, janë dy formular të cilët i plotësojmë. Në këtë formular do thoja bëni kujdes që të mendoni ose të mirë mendoni degën që do zgjidhni dhe fakultetin, sepse është vetëm një mundësi e vetme për ta aplikuar. Nuk është se një student ka mundësi të aplikojë në dy universitete krahas, supozojmë në Rom dhe në Bologna. Dhe ku ti dal të shkoj? Jo, nuk është kjo mundësi, ta mendojnë, ta peshojnë, sepse është vetëm një mundësi dhe po dojnë kjo mundësi. Unë nuk jam pesimiste, unë them që nuk ka pse të digjen, madje shumica 99% kanë vajtur, ndoshta 1% është penalizuar që se kanë respektuar afatet. E qartë. Afatet dhe data që vë ambasada italiane. Se janë fikse dhe i pasqyrojnë edhe ato. Duhet të jemi shumë kujdesshëm sepse në momentin që ka vënë një datë caktuar, ambasada nuk pranon më dokumenta për tek kësaj date. E kuptoj. Kështu që kemi kujdes. Por në këto dokumenta dorëzohen në fazën e parë, pastaj faza e dytë që është faza e vizës, janë dokumenta të tjera, me që porrim ti shpjegoj pak këto dokumenta. Patjetër që po. Këto janë pjesa më e rëndësishme dhe ne për këtë duam t'i informojmë në kohë. Po, faza e dytë, pasaj faza e vizës, është garancia bankare, këtë duhet ta përmend, të paktën po flasim me të vjetshmet, me informacionet e vitit kaluar, sepse si vjet tham akoma nuk janë hapur procedurat dhe akoma nuk ka dalë udhëzimi. Dhe ka qenë shuma 6.050 euro. 6.050 euro. Kjo është pak shqetësuese për prindin, se ndoshta edhe nuk i kanë ti mbledhin më njëherë 6.050 euro. Në një dorë, por edhe mund të jo, ose është gjë tjetër. Besoj studentët nuk e vendosin sot për sot që ikin në Itali. Që mundet edhe një vit para të marrin informacionin se çfarë shumë parash duhet kesh, edhe mundet që të jenë edhe të përgatitur apo jo. Po, shumë të përgatitur. Ne apo e bëjmë të ditur, kështu që mos thoni që s'u tham. Garancia bankare është e para, dyta është një deklaratë mikpritje, të cilën e plotëson një person që e pret në Itali, një afërm, një mik në kesh, është e domosdoshme, pasaj siguracioni shëndetësor, një ekstrat bankar i prindëve që janë në punë, për që fa shërben. Ka familje që kanë njërin bashkëshort në punë dhe tjetër ndoshta nuk është në punë. Në rrasë njërin nga ta nuk është në punë, a i që do jetë, do sjellë një ekstrat bankar, do më një statement ose një pasqyrim të të ardhurave, po që nga muaj janar deri në muajin korrik kur do duhet të jetë pranishme ai dokument. Kjo shërben që ambasada të bindet që këtë 6.000 euro e ka siguruar nga një ardhur, nga një burim që rrjedh dhe konkretisht është rroga e prindit. Dhe për prindin që nuk është punë, do thoja të paktën për Tiranën që të regjistrohet sa më shpejt të zyra e punës si pa punë, sepse dokumenti që jep zyra punës është vetëm mbas 3 muajsh. Kështu që mbas 3 muajsh ne jemi në momentin kulminant të procedurave e duhet ta kenë çështja e afateve. Këto janë dokumentat bazë, pastaj dokumentat e bursës
Naturisht, ne do t'japim informacionin për këto më kryesore, sepse pasaj në varësi edhe të rasteve, apo dhe universiteteve, sigurisht të gjithë duhet jenë përgatitur në momentin që shkojnë për t'i bërë këtë dokumenta. Ndryshojnë më pas, le themi, kuotat nga njëri universitete tjetëri, edhe pse flasin për një shtetë, si kurse është Italia, por besoj se cili universitet ka kriteret e veta që ndryshojnë nga tjetëri? E përgjithshmja është që universitetet kuotën ose tarifën e vitit akademik që studenti paguan e kanë të lëvishme. Çfarë do të thotë? Mbi bazën e të ardhurave të familjes, janë ato dokumentat e bursës që i quajmë, do mblidhen rroga mamit, rroga babit, të tatimet ka ose s'ka biznes familja, ose dhe vetë individi që është studenti, të ipoteka ka ose s'ka një shtëpi dhe sa metrë, pra këto 4-5 dokumenta mblidhen, dërzojnë ambasadu, jepë deklarata mikpritjet dhe dërzojnë pastaj deklarata më fal e vlefshmëris nga në ambasades, u akte mbrapsht ambasada gjithë dokumenta dhe studenti i mërë i dërzojnë në Universitetin Italian. Pra në zyre së bursave që universiteti ofron, një zyre posaqme. Duke par të ardhrat e familjes, nëse janë ose jetë mjaftushme dhe në përgjithsisht realiteti shqiptar është që nuk janë të pamjaftueshme. Janë pa mjaftueshme për minimumin jetik të italianëve, gjithmonë ata e masin me minimumin e vet jetik, pra me standardin e tyre të jetës. Kështu që jetësor, kështu që duke qenë se janë të ardhurat pamjaftueshme, studentëve kryesisht u vetën një vit diku te 800 euro në muaj, që nuk është një shumë e madhe pasi paga shumë aq është edhe në universitetet tona, të pak në këtë vit ose... Shisha, mund të themi që është e përballueshme. Është e përballueshme. Ndërsa për familje që ndoshta kanë biznes edhe nuk mund të përfitojnë një bursë, ose mund të shkojë edhe 2-3 euro. Por janë të pak, ta këto familje që vinë me biznes të madha, se ndoshta një biznes i vogël duke pas një gjiro të ullet vjetore, nuk është shumë e përfitshme, shumë për... për jetesën e studentin Itali. Pra në varësi të jetesës që bënë gjithsesi varet pak edhe kuotimi, po në fundit pjesa që neve na shqetëson më tepër janë ata që kanë dëshirën e madhe për studuar jashtë dhe nuk kanë ndoshta mundësinë dhe sakrifikohen në një farë mënyrë apo jo. Se ata të cilët kanë një biznes të madh, natyrisht shumë besojnë nuk është se bëjnë pjesë të këto që kanë pro kupi apo jo, se mund t'ia dalin. Po Stella, të theksoj diçka këtu. Studentët që janë në vit të tretë gjimnazi dhe duan të aplikojnë për bachelor, janë kandidatë. Unë them 99% dhe 1% po lejmë rezerv thjesht për merak për të marrë një bursë. Që do të thotë është një mundësi shumë e lartë që ato ta marrin bursën sepse janë të privilegjuar nga universitetet. Studentët për bachelor. Okej. Kështu që ata patjetër duhet të aplikojnë. Përveç këtyre që them kanë një biznes ndoshta me shumë atë mëdhaja. Ndërsa studentët që janë për master, këtë shumë, kjo mundësi reduktohet në 50-50%, sepse Italia duke qenë se është në një krizë ekonomike aktualisht, ka bërë pak rezervime ose ka shtrënguar pak dorën ndaj këtyre bursave. Por, është një mundësi e dytë, shumë e mirë që është shpallur dje nga ambasada italiane, po sa qërish dje, keni kapur në kone dur, shumë të freskët. Ambasada e ka shpallur si njoftim, mund të hapin faqen ambasadës, mund të rritojnë edhe të kneve me pytje student, si të dëshirojnë vetë, dhe këtë mundësi, që kjo shpallje, bëhet fjalë pikërisht për bursat. Bursat të cilat i ofron Ministria e Jashtme Italiane dhe është rreth 900 euro në muaj, që është një shumë e konsiderueshme, shumë e mirë për ta mbajtur studentin pa pasur fare nevojën e familjes apo të prindërve. Dhe këto bursa jepen 3 mujore, 6 mujore ose 9 mujore. Kryesisht këto bursa janë për studentët e masterit. Pra, bachelorit, kush mund të aplikojë për këto bursa? Të masterit, ato që ishin më të penalizuar, që thash mundësit janë 50-50 dhe ndoshta u reduktuan këto mundësi, nga një ranë u reduktuan nga vetë universiteti, por nga ana tjetër është kjo favori tjetër që ato duhet të aplikojnë dhe kjo është deri në datën në kur? Online, tani për tani deri në datën 10 maj. Pra janë në kohë datë në dy faza, deri në datën 10 maj online, ndërsa deri në datën 19 maj dorëzimi i dokumentave në letë pranë Institutit Italian të Kulturës. Kështu që unë them kapeni këtë mundësi, është mundësia më e mirë e mundshme që studentët e masterit ta aplikojnë. Janë gjithë ato bursa, janë jo vetëm për master, por janë edhe për docentët e italishtës që duan të bëjnë një specializim për pedagog të mëtejshëm. Mosha është pak e limituar nga mosha 18 dhe 35 vjeç e kandidatëve që do aplikojnë për burs, por kryesisht deri në 35 kanë qenë kandidatë, nuk është se kanë qenë në moshë shumë e madhe. Përgjithsisht ajo është mosha, po pra, ku ndoshta kanë predispozitën
se 35 brapa rrinë këtu në shtëpi, me familjet. Me familjet. E krijuara. Një informacion shumë i vlefshëm. Natyrisht jemi në atë fazën paraprake, por do të rikthehemi duke folur edhe në momentin Beskida kur do duhet të japim ndonjë serim më shumë. Të kaloj njëherë faza e parë me sukses, apo jo? Tani është momenti që jo thjesht ta mendoni, por filloni ta procedoni, le të themi, të gjithë teknikën e nevojshme për këtë lloj aplikimesh. Unë të falenderoj shumë, nuk e di nëse ke ndonjë merak, ndonjë informacion të fundit për të shpërndarë, ti u mundove t'i thuash të gjitha. I thash në të përgjithshme, kështu që jemi mirë, jemi rahat. Faleminderit për mundësinë që më dhatë. Është kënaqësi, por për më tepër është patronati Inas, është Beskida aty e cila ju ndihmon, ju orienton free, pa pagesë. Ky është misioni në fund të fundit për t'i ardhur në ndihmë të gjithëve. Uroj punë të mbarë, dashur. Faleminderit edhe unë gjithashtu juve.